Kryeministri Albin Kurti edhe njëherë ka folur për planin franco-gjerman përmes të cilit synohet arritja marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por këtë plan Kurti tha se Serbia ka refuzuar unanimisht, derisa Kosova shes si bazë të mirë për bisedime. Plani i bashkimit evropian i mbështetur nga Franca dhe Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e këmi konsideruar si bazë të mirë për diskutime të mëtutjeshme, ndërkohë që Serbia e ka refuzuar atë në mbledhjen e Këshillit Nacional të Sigurisë të mbajtur në Beograd me 27 tetor të vitit 2022, konkluzion unanim. Kreu i ekzekutivit ka thënë se qëllimi i Kosovës është arritja një marrëveshjeje finale me njohje reciproke në qendër, derisa ka kërkuar trysninë e faktorit ndërkombëtar mbi Serbinë. Marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të normalizohen me një marrëveshje ndërkombëtarisht dhe ligjërisht të obligueshme, e cila e ka njohjen reciproke në qendër. Dhe për këtë insistojmë edhe ne, edhe aleatët dhe partnerët tonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju e dini që njohjen reciproke ka kërkuar edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, dhe këtë e ka bërë edhe në Beograd, por edhe ka afirmuar në Prishtinë. Kurti po ashtu foli edhe për vizitën e paralajmëruar të këshilltarit të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet, duke e quajtur si të rëndësishme në momentin e duhur. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë edhe partner, edhe aleat ton. Andaj ne do të bashkëpunojmë ngushtë në mënyrë që të bëhet normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë, por duhet ta kuptojmë që kemi një Serbi gjithnjë e më abnormale. Pra, ndërkohë që ne dëshirojmë normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, ky vit që por salam pas është vit i abnormalizimit të më të tjeshëm të Këto deklarime kryeministri Kurti i bëri pas takimit që pati me kryetar komunash.